Adhurues të basketbolit në adresën numër 1 në sportit në vendin ton, platformën në artë moshën, ku do qeni duke në shikun këto qaste në Evropë, Kosovë, Amerikë. Mirë se erdhët në edhe një klasik të basketbolit kosovar në dërmjet PES dhe Cigar Prishtinës, dy ndër skuadrat më të sukseshme të elitës basketbolit ton nga pavarësimi, vitin 1991-92. Është kjo ndeshja e parë çerek finale e Kupës Kosovës 2025, direkt nga Karagaçi PES, e me ju sot jam unë Agon Fehmiu. Këtë edicion Kupa e Kosovës e ka ndryshuar pak sistemin edhe formatin, dhe çerek finale, gjysëm finale do të luhën ashtu si janë luajtur dikur, me sistem vajtja ardhje, dhe vetëm finalja do të zhvillohet me një ndeshje. Pas çerek finales së parë sonte, ndeshja aktimit do të zhvillohet të mërkurën e arshme në Prishtinë. Është kjo përballja e dytë si vetë mes dy rivalve të moshëm, edhe të dyja skuadrat po hynë në këtë duel pas fitoreve si Nikoqin në vikend, si gal Prishtina ndaj Yllit pas një drame të vërtet dhe vazhdimeve e Pea ndaj Borës këtu në Karagaç. Nga ana tjetër, Prishtina në kryendeshin e Gjiros 10 kundër Tirandas ishte dominuese gjatë tërkohës, madje duke krijuar përsi prej 20 pikëve, por në fund për shkak relaksit madh i lej lojtarve të nën kampionës aktualet Kosovës seri prej 16-2 dhe barazimin e rezultatit madje edhe Golden Eagle Ylli i ka pas dy tentime, ishin Nesbit dhe Arnstedt, të cilat i huqën dhe ka mundur të fitojnë ndeshin në përgjësi. Grant shënoi treshe, pra transferi i ri Prishtinas, më pas aty u bashkuan edhe dy lojtarët më të mirë ndeshës, Lek Ndreja dhe DJ Burns, një RRS MVP Gjiros 10, secili me nga një double-double, dhe kështu Cigal Prishtina shënoi fitore për pozitën e tretë me 6 fitore, 3 humbje dhe një ndeshje më pak të zhvilluar me Borën. Pra është kjo përballja e dy ndër skuadrave më trofeshme në historinë e basketbollit tonë, që nga edicion 1991-92 Cigal Prishtina ka fituar rrumbullak 14 trofe, 14 tituj kampioni, 15 kupa, 8 superkupa e 3 liga balkanike. Nga ana tjetër, Pea si e treta më e suksesshme me 15, 6 tituj kampioni, 6 kupa, 2 superkupa dhe një ligë unike, shumë beteja, derbit në e finalit të zjarta dhe rivalitet fantastik, me një fjalë shumë histori midis tyre dy rivalve të hërhershëm, që vitin e kaluar zhvilluan beteja të mëdha dhe shumë të ngushta, edhe në Superligë edhe në Ligën Balkanike. Si vjet u takua në kuadër Gjiros 5 me 12 tetor në Prishtinë, Prishtina si triumfuan me 78-67 dhe qaj djalësh të cilën e pat pak më parë, DJ Burns, pati double-double monstros, 23 pike, 22 kërcime, indihmuan nga tashmëish playmakeri Jalen Mooney, cili për pak nuk realizoi dy shifror dy fisht, pati 20 pike, 9 asisteme. DJ Burns, arma kryesore Prishtinase, me një mesatare fenomenale prej 18 pikve, 14 kërcimeve, luan si vjet, tek Pea, më të mirët ishin treshja Court, Wells dhe Jo, që shënoj 48 nga 67 pikët, sonte nga 2 nga ata lojtar nuk janë në përbërje, Court dhe Wells. Dhe shkojmë tani me prezentimin e Cigal Prishtinës, kapiteni Fistik Rugova me numër 7, numër 0, Dion Sheqiri, numër 2, Kua Grant, transferi rinven Jalen Murit, 3, Joni Smiley, i cili pati një lëndim të vogël, 5, Rashad Williams, 8, Orges Shatrin, 11, Eliot Peci, 13, Daniel Lekëndrejaj, 21, Joshën Zakor, 23, Muhammed Ali Anjeva, 31, Henrik Shirko dhe 55, Damiri Junior Burns, pra DJ Burns, trajneri kryesor Murat Bilge, me ndihmësit Albert Sulejmanin dhe Laurent Ibrahimin. Në anën tjetër, Pea paraqitet me kapitenin Dardan Berisha, me numër 0 Shëndrit Lapi, numër 1 Arti Hajdari, Olti Salabegoli, numër 3, numër 5 Jonathan Galloway, transferi i ri, një figurë shumë interesante, do t'ju flas për Galloway në pak më vonë, me numër 7 Denis Lukashov, 6 Ronukaj, 7 Denis Lukashov, 10 Amin Hoti, 12 Tristan Ikpe, 14 Terrell Beck, 25 Jacques Jo dhe 30 Andi Ahmeti,
kryetrener Daniel Nelson, me ndihmësin e tij spanjollin Diego Velasco dhe Molos Serçën. E tash të dëgjojmë edhe intonimin e himnit të Kosovës. Pra thash pak më parë se dy nga tre lojtarët që luajtën në ndeshjen e parë me 12 tetor sonte nuk janë, ka ardhur dhe Wells, pra Tepea si vjet pati shumë ndryshim pas dorëheqjes së trajnerit Rami Hadarit, i cili u largua pas më shumë se 2 viteve në kryet Verdhezinëve, me cilë fitoj titullin kampion, duke e kthyer trofeun në Karagash pas një dekade. Pea emroj kryet trajner irlandezin Daniel Nelson, ish trajnerin e Rahovecit. Pea si vjet ka vazhdu kontrat me Musab Malin, Andi Ahmetin. Musab është sonte i lënduar, u lëndua gjatë përgatitjeve me përfaqësuesin e Kosovës dhe do të mungoj 3 javë dit. Pra Musab Malin dhe Andi Ahmetin mbetën nga edicioni kaluar, gjërsa si vjet u transferuan Arti Hajdari, Amin Hoti, Ron Uka erdhi nga Shtetet e Bashkuara dhe nga Vllaznimi Ronda Syla e Shëndrit Llapi, ndërsa në foljen e tij së fundmi është kthyer edhe basketbollisti shqiptar i Kosovës, më i miri gjithakove Dardan Berisha. Nga të huajt, thash Pea aktualisht ka liruar tre lojtarë, Gjohan Danielsin, Darnell Kovartin dhe Adong McCoyn, ndërsa angazhoj dy lojtarë shumë interesant, qendrën Galloway dhe playmakerin Lukashov. Galloway është 28 vjeqar, i lindur në Brentwood, pra në qytezën në gjirën e San Franciscos në Kaliforni, është alë qendrë dhe qendrë 208 cm, i cili ka ruajtur në Universitetin Irvine. Galloway, për një universitet shumë i famshëm dhe ka kryer edhe studimet aty, është një figurë shumë interesante, duhet theksuar se ai ka kryer fakultetin e kriminologjisë dhe drejtësisë, po i shohim Artangashi kryesor me Djekovicin dhe Bunjaku, ndihmësit e tij sonte do të referojnë çerek finalin e parë. Pra thash, Galloway ka kryer fakultetin e kriminologjisë dhe drejtësisë, ndërsa është edhe reprezentuasi kombëtarës së Guamit. Guam është një ishull në Mikronezi të Oqeanisë, i bjen larg atje midis oqeanit patësor, është e njoftur si bazë ushtarake e SBA-ve. Gjatë karrierës si lojtar në NCAA ai u shpall 3 herë rresht mbrojtës i vitit në Big West Conference, duke u bërë kështu lojtari i parë në histori që e fiton këtë epitet 3 herë me radhë. Karrierën si profesionist e filloi te skuadra e famshme daneze, që e njohim edhe nga përballet me Prishtinën, Bakken Bears, me cilën u bë kampioni Danimarkës në edicionin 2020. Në edicionin 2020-21, Galloway luajti te skuadra e famshme kroate Zara, ndërkohë u transferua në një skuadër tjetër të njohur turke, Ankara 8 Kolegj Liran, luajti në Finland, Çeki, Greqi dhe së fundi në Zvicër, prega erdhi në Kosovë. Duhet theksu se si reprezentuesi i Guamit, ai ndihmoi kombëtarën të fiton 2 medalje të arta në lojrat e paqësorit apo Pacific Games me 2015 dhe 2019, ndërsa së fundmi u dhoqi drejt kualifikimit për garat kontinentale të vitit të ardhshëm FIBA Asia 2025. Ndërsa Denis Lukashov, 35 vjeçar, playmaker i cili ka lindur në Donetsk të Ukrainës, është reprezentues i Ukrainës, në karrierën e tij të gjatë ka luajtur për skuadrat e njohura Ukrainës e Kiev Budivelnikun, të cilin e njohim pikërisht nga përballet me Pejën dhe bashkimin nga Liga Ballkanike, Donetskin Azovmashin e Mariupolit, dyherë kampionin e Rusisë, skuadrën Aftodor Saratovin, dhe nga aty është transferuar te dyherë kampioni Lituanis Lietuvos Ritas, ka luajtur për Enisei nga Krasnojarsk në Rusi, prej nga shkoj te Prometei i Ukrainës,
të shofim edhe peshqet startuese Tepea, Arti Hajdari, Galloway, Hot, Ikpe dhe Jo do të startojnë sonte, ndërsa në anën tjetër të Sigal Prishtina kemi Grant Lekëndrejën, Zakoria Njeva dhe Burns. Të ndëgjojmë edhe intonimin e hymnit të flamurit. Pra PEA ka transferu dy lojtar shumë interesant, dy reprezentues me një biografi interesante, mirë po sa do t'je në formë betët të shijet sonte. Sa s'ka fillu ndeshja një shpjegimi sistemit, ju rikujtoj edhe njerë se si vjet garat e kupës Kosovës i kthejnë sistemit të dikushëm me përbalje ardhje vajtje, ku në rast të rezultatit të barabart sonte në ndeshjën e parë nuk ka vazhdime dhe tutje e skuadra e cila fiton duelin e dytë. Në rast se sonte kemi fitues dhe ndeshja e dytë luhet baraz, edhe në këtë rast ndeshja e dytë, pra që mbyllet baraz, tutje kualifikohet skuadra e cila fiton duelin e parë. Për ndryshe, në rast të fitoreve të secilës skuadrës në një ndeshje, shikohet koshaverazhi. Fitoret me pik dallim identik, ndeshjen e dytë e qojnë në vazhdime. Pra sonte, adhuros të basketbolit në program, tashmë në të njëjtën kohë, në Shanin Ushi fillon edhe dueli vllaznimi Golden Eagle Lyli, kurse nesër në program janë dy çerekfinale të tjera, Proton Cable Prizreni Trepça dhe Bora Bashkimi. Ndërkohë weekendi do të jetë fenomenal dhe sjell përsëri përballje shumë interesante. Nga to spikasin dy derbit, Golden Eagle Lyli cili e pret PEA-n në ora 17 të shtunën dhe El Clasico i basketbollit kosovar Sigal Prishtina të dielën nga ora 19:00. Çdo gjë është e gatshme për fillimin e ndeshjes së parë çerek finale, Galloway dhe Nzakor luftojnë për topin e parë në çerek finalin e parë, më i suksesshëm Nzakor, me gjithatë, topi përfundon në duart të Ikpes, Amin Hot, i cili pas ati lëndimit dhe shqetësimit të cilin e ka pasur para një muaj, është kthyer. Hot pranti me njëherë Grant, transferi i ri, Arti Hajdari depërton deri në fund, mirë po nuk realizon Bukur e shpërtheu mbrojtjen Prishtinase, mirë po nuk arriti të realizon Lekëndrejaj për Grantin, i cili erdhi në vend të Jalen Murit, kua Grant një lojtar shumë interesant gjithashtu, opa, e qëllon atje Zakorin kundër sulmin shpejti Arti Hajdarit, Ikpe, Bukur për mrekulli, lufton, nuk e kap këte top dhe topi përfundon për Prishtinën. E me njëherë do të kemi rishikim të situatës, kërkon trajneri Murat Bilge rishikimin e kësaj situatë. Sfida ishte e suksesme, kishte pa mirë atje trajneri Murat Bilge, dhe pse nuk ishte let, me gjithate Galloway kishte luajtur i fundit me top, dhe këte e pan referët Gashi dhe Gjekovic, ka shkelur vinë këtu DJ Burns, edhe pse kërkojnë atje shtyrje,
nga ikpe mrapa. Pati kontakt atje, treneri Murat Bilge nuk dëshiron që të komenton më. Ikpe për Jon, ishte fenomenal Jon në ndeshin e fundit. Dhe pikët e para pas 60 sekundave loj i realizon pikrisht Jon. Një prej lojtarve të daluar të skuadrës me 12 pike, 7 kërcime mesatare. Ka dhe një presje 5 topa të vjedhur. Zhak Jo do të ketë edhe një gjuajtje të lirë. Jo, 195 cm që i cili erdhi TPA nga NCAA realizon kosh faullin e parë për 3-0. Zakor tenton atje, nuk shënon, por edhe një herë është më i larti në kërcim. Jo, nuk mirën vesh. Ikpe dhe Amin Hoti. Grant për bale ka Hotin, i cili po luan afër dhe i Grantit e kanë pasë. Me të vërtet është i rezikshëm. Kua Grant lojtari fenomenal për mrekulia atje. Me dribling crossover, deporton i kryon vetës hapsin dhe realizon për dalim nga Arti Hajdari parës, i cili nuk e shrydzoj. Hot, hot, shumë hot në start. Me treshe për 6-2. Lekëndreja për bale ka Artin. Pick and roll jo si duhet, blokun e bën Zakor. Mirë po ja përgjigjet në treshe, me treshe Zakor. Josh pak me fat atje me tabel, por realizon nga ana tjetër super i nxehtë sonte Zhakjo për 8-5. Nuk ka shënim nga Lekëndre, kundër sulmi shpejt Arti Hajdari, në kundër sulmi atje te Amin Hoti me treshën e 2-3. 2-3 të një pas njëshme, dum-dum nga Amin Hot, thash shumë hot, shumë i nxehtë në fillim. 3 minutat e para, 2-3 të ti, blokada tje nga Jo. Amin Hot ik për para, për Galloway-n nuk ngutët Jo, lufton atje ikpe me Burns-in. Ikpe i vetmuar, veti i shkurtër Janjeva e dëbon vetëm derit e Jo. Hot shpejt e lëviz topin derit e Arti Hajdari, e komplikon atje Arti, pret që të futet Galloway në brendi. Nuk u kuptuan, ja bon me duar atje Galloway, dhe me pse su futen brenda, po me të vërtet Galloway 28 vjeçari ka përvojë të hatashme dhe është emër i cili ka luajtur në liga dhe skuadra të forta. 11-5, një start më i mirë, më i fuqishëm i IPS. Lekëndrejaj ishte i mrekulueshëm kundër Golden Eagle. Lulli tentim për 3 pik dhe Kua Grant me treshe. 2-3 resht apo jo, e pas ka shkelur vin, nuk është treshe. Grant e shkel vin. Arti Hajdari luan i fundit. Edhe njëherë, po, ja kërë ka shkelur vin. Në lojt do të futet Dardan Berisha. Largohet Arti Hajdari. Amin Hotani në pozitën e organizatorit parës. Upa, dy fyshim atje. Gabim në hapa, qëfar brojtje fuqishme atje nga Zakor dhe Grant. Bëhet gati të inkuadrohet edhe Ukaj. Ukaj i cili me të vërtet shkërqeu kundër Irlandës me 10 pike 9 kërcimet. Ishte i mrekulueshëm dhe na befasoj për të mirë. Dhe Lukashov
për herë të parë reprezentuesi i Ukrainës, dy reprezentuesit, Uka i Kosovës dhe Lukashov i Ukrainës, futën në lojë edhe Dardani pak më parë, dhe kemi tani një pelshe interesante, atje spati qare pa ndalë me faul në Zakorin, i fuqishëm në deportimin atje në Zakor, dhe Galloway, djaloshi i lindur në Brentwood, në qirin thashtë San Franciscos në Kalifornia, i cili ka luajtur në shumë skuadra të njohura, së fundin nga Zvicra u transferua në Kosovë, enda në mënyrë të paluar në Zakorin. Gjoshën Zakor, po ashtu një glop trotër i vërtet, një djaloshi cili ka uthtuar, ka luajtur në NBA G League për 4 skuadra, realizon për të afru rezultatin në 11:09 tani, për mrekulli, deporton në thellësi, jo, për 13:09, çfarë starti i mrekulloshëm i jo, çfarë loje bukur sonte në Karagash, Zakor, tenton, nuk realizon, Burns lufton, edhe Ukaj luft atje, hidhen në parket, pete për çdo top, na ka marrë malli për kësi derbi mes PS dhe Sigal Prishtinës, që nga starti bete për çdo top të lumin. Galloway largohet e kreu punën e ti, me bloka, me mbulime, edhe pse nuk e preku topin shumë, spati tentime në kosh, por ishte siguri në parket, ishte siguri në brendi. Burns të tonë për treshe dhe afron rezultatin, treshja e dytë e Prishtinës përgjigjet në ato dy treshet e PS duke afru rezultatin në 13:12. Dardani, po e shofim shumë më në formë se sa në debutimin kundër Bashkimit, të tonë të vjetë topin Zakor, Dardani mbetët i vetmuar, jo, tërhiqet, pranë Lekëndrejaj, tenton, nuk shënon, por ikpe atje, e kap topin, Lukashov, përgjigjet me treshën e tre, 16:12, Denis Lukashov, Ukaj është pranë DJ Burnsit, Lukashov pranë Grantit, rojtje të forta të dyja skuadrave, faull në sulm ishte ky i Burnsit, i hatashëm është jo, në fillim, 7 pik, 2 kërcime, 1 asistim, një faullu shkaktua nda jojt pas ati kosh faullit e realizoj dhe gjuajtje në lirë 100% isak nga loja për 2 dhe gjuajtje të lira. Enzori edhe një faull në sulm dhe për mrekullin anën tjetër i posa inkuadruari Ron Ukaj për 18:12, një miniseri prej 5-0. Rezultati më i lartë aktualisht plus 6, vetëm 35 vjeç është Lukashov. Po boja e gare, me dërtet shikojni këte baby face, 35 vjeçar, po duket si me i pas 18. Jon Ismaili futet në lojë në vend Muhammed Ali Janjevës, edhe Janjeva si kurse Galloway, 0, asgjë nuk pati, as kërcim, as asistim, as top humbur, as dvjedhun, as gjuajtje në kosh, dhe edhe Galloway, edhe Janjeva ullëm për të pushu në vend Janjevës në lojë, pra Jon Ismaili të Nzakori, deporton për mrekulli me tabel atje, gjuan, lufton, dhe faul i lojtarit me numër 12, ikpe, faul i par i ikpes, tërsa nga loja është larguar, jo, e ka merituar pushimin, Burns ingat në pranimin e topit, e godet vetën në kokë, thot, qka bona, po i ndodhë kjo me dëvërtet, ishte i hatashëm në ndeshjen e fundit, kundër Golden Eagle Yllit, me double-double fantastik,
Dardani edhe 10 sekunda për këtë sulm, kërkon blokun atje nga Ikpe, e dyfishon Zakori, topi shkon anën tjetër, Ukaj, nga një pozitë e vështirë atje Gjuan, nuk realizon, por Arti Hajdari lufton me kërcim në sulme, përmirëson për e përsin më të lartë pejanve prej plus 8, 20-12, Zakor, e shejon Ismailin nga pozita e ti, Jon Ismaili tenton, nuk realizon, ishte i vetmuar atje, Lukashov me kërcimin e ti të parë, pas asaj treshe të cilin e realizoj, një treshe, një tentim, një qëllim, ja tentimi për treshen e dytë nuk shënon nga prapa Ikpe, por drejt në duart të Nzakorit, Arti Hajdari me Grantin, bojte e shpërthen Granti, tenton për treshen, nuk ka shënim, më i larti në kërcim Dardan Berisha. Jon Ismaili dy fishot atje, fauli Jonit, dhe time out ka kërkuar Murat Bilge, është i paknaqur, fauli i Jonit, është i paknaqur Murat Bilge me fillimin e ndeshjes, mënyrën se si ka filluar skuadra e ti, dominim i PS në kërcime topat të vjedhur, 5 topat të umbur deri tash në këto 7 minuta e gjysë më loj, Prishtinasit 5 topat të umbur, dominim i PS sidomos me kërcim në sulm dhe përmirësimin e gjuajtjes në kosh, pra second chance point, 5-3, po ashtu kanë konkretizuar 10 pik nga ato 5 topat të humbur të Prishtinasve, shikua në përgjësi një efikasitet prej 57% nga loja tek peja, vetëm 40 të Prishtina, por ajo që duhet të thënë se pejanët janë më të mirë në ekzekutimin e treshëve, po e shihni, tre treshe kanë realizuar, dy nga to Amin Hoti, 100% i sakt me 6 pik, qka do që i ka gjuajt Amin Hoti dhe ka realizuar, janë në ekranin tuaj, Zhakjo, më i miri tek peja në këto 7 minutat e para me 7 pik, 2 kërcime, 1 asistim. Lukashov për Ukajn, Dardan Berisha nga një pozitë e vështirë, Lek Andreaj luftëtari Shkodrani, i cili ishte i mrekullueshëm dhe luajti me double-double kundër Golden Eagle Ulë, usa bukur atje pasimi i Bërsit, por Grant undan, mbrojtje e mire, mbylli atje, Ron Ukajn ndimoj dhe shkoj mrapa, mbrojtje e mire, Ronit të ri, ja edhe njëherë ndimon atje, por nuk e mbylli Ikpe si duhet. Me edhe vërtet po më përqenë se si po luan në Ron Ukaj, luajti mirë kundër Irlandës, na befasoj të gjithve, edhe sonte, brojtje e mire ti, ja shikoni blokun, atje sa bukur edhe tërhiqet, Lukashov për Ikpen, brojtje e mire dhe e Prishtinës në këto qaste, Arti Hajdari, dhe për tonë e këthen topin anë është e Dardani, mirë po Ron Ukaj, kërcen me gjitha te, Damiri Burns e blokon, edhe këzohët, zduhet publiku tja zë për të madhe Damiri Burnsit, këto këzime është me dëvërtet personalitet shumë interesant, e kemi po edhe gjatë nëzemjeve, ku do të qoftë, Prishtina po dikun tjetër, bukur, te për tonë dhe realizon Grant për të afru rezultatin në 20-14, thash Burns, valzon deri sa shumë i hareshëm është, po edhe kur bën potezat mirë, edhe këzohët, si do qoftë, shkoj me 20-16, më falni, rezultati vetëm 4 tani, Lukashov betët i vetëmuar, tenton nuk realizon topit e Arti Hajdari, nuk ka blok për Artin, i ktheja topi, topi hyn e del, edhe njëherë atje nuk mirën vesh, ufa, bukur për mrekullin në thelsin Zakor, Ukaj atje e blokon Arti Hajdari, kundër sulmi shpejt, 3-2, situata, mirë po këthejnë shpejt në mbrojtje,
basketbolistët Prishtinas. Ajdari te ikme për Dardan Berishën, edhe njëherë tenton dhe nuk realizon, është ky tentimi i tij i tretë. Nuk ja don snajperin në start. E vjell topin Lukashov, reprezentuesi i Ukrainës. Joni Smali shkakton faull. E ndërpren atë tentimin për pasim. Mbrojtje e mire Pacis, si u kthye me shpinë dhe e vodhi këtë top Lukashov dhe detyroi Joni Smalin që ta ndal me faull ikpen. Lukashov, mbrojtje në Zakorit, atje ik pendisët, upala, Arti Hajdari e mashtroj, bukur, tentoj, nuk realizoj dhe qere ku i par me rezultat 20-16 përfundoj. Pa dyshim, figur kryesore e qere ku të par është Zhakjo, Aloja 195 cm shë Zhakjo, i cili realizoi 7 pik. Pati 2 kërcime, 1 asistim për 5 minuta 50 sekunda loj. Ishte Dinamo Makin së bashku me Amin Hotin, i cili bombardoj me aty 2 treshet e ti. Një treshe realizoi edhe Lukashov. Mirë po, pas një përqindje të mirë, prej tre treshëve të realizuara nga 5 tentime, pasuan 6 huqe nga tentimet për 3 pik, 6-0, pas atyre 3 treshëve të realizuara në fillim, dhe kjo pak e zbehu përqindje në anën tjetër për 2 pik, 50% e efikasitetit, tani edhe të peja kemi një rënje të efikasitetit nga loja, vetëm 38%, dërsa ishte 60, shumë shpejt e ullën efikasitetin, për shini aty në ekranet tuaja në këndin djathas, duke duar trokitur Musab Malën, në Zakor ishte në mesin e atyre që u daluat e Prishtina me 7 pik dhe 4 kërcime, pra i bëri ball Zhakjo të PS, e në anën tjetër Grant ishte ai i cili me ato depërtimet e tij 3-2 pikësha nga 4 tentime, 75% efikasiteti të Grantit. Djaloshit i cili e zëvendësoi Jalen Moore i cili u largua në drejtim të skuadrës turke Ormansporit, transfer për të cilin Prishtina njoftoi se ka pranuar dëm shpërblim nga ekipi turk, dhe në derbin e të dieles kundër yllit, Grant ishte në mesin e top lojtarëve të skuadrës. Lek Andrejaj, Lukashov është pranë Grantit, pick and roll atje me Zakorin, Shirko i cili u fut parës me të Damiri Burnsit, ka shkelur vin atje Joshën Zakor, Kroati Henrik Shirko e zëvendëson Burnsin, e tani Murat Bilge luan me Shirkon, të cilit i ka dhënë detyrë që ta përcjell Zhakjon. Lukashov për Dardanin, lëvizje bukur Dardanit, dhe përton atje pran Joni Smajlit, dalet me faull, lëvizje bukur mashtruese, nuk pati zgjidhje tjetër Joni, post shkakton faull, është ky faulli i tretë, personalja e tretë e Joni Smajlit. Në vinë e gjuajtjeve të lira, Dardani, cilje dim se është i jashtëzakonshëm nga
gjuajtjet e lira. Si vjet në ligë, 100% efikasitetin nga 8 tentime, 8 shënime, 10-10 si vjet. Sonte realizon të dy gjuajtjet e lira. Gjoshën Zakor largohet, më i miri në parket, deri tash Gjoshën Zakor në këto 11 minuta gjysmë loj. Në vend të ti kthehet Burns. Kërkon pick and roll, Joni Smali deporton e këthen topin të Shirko. Shirko ishte faul atje nga lojtari me numër 5 ishte ky Jonathan Galloway. Tash djaloshi nga Kalifornia, nga San Francisco, i cili ka studiuar në kolegjin e njohur Irvine, ka kryer pro fakultetin e kriminologjisë dhe drejtësisë. Edhe është reprezentuar si kombëtarës e Guamit, një figurë shumë interesante. Orë të shofim se sa kjo do të indihmoj PES deri tash kontributit i pavrejtshëm. Shirko ja realizon nga tentimit i parë për të afru rezultatin për sëri në 4 pikë. Në qerekun e dytë të dyja skuadrat momentalisht nga 2 pikë të realizuara. 20-16 ishte rezultati i qerekut të parë. Lukashov dyfishohet nga Lek Andreja dhe Grant, mirë po pa problem i shmangët presingut. Topi miri vjedhur nga Joni Smali kundër sulmi shpejt. Lek Andreja i deporton dhe gabon atje. Mirë po në anën tjetër Burns për mrekulli të Shirko, i cili lanson, bombardon dhe treshën e qëllon pasimin. Huq nuk ja qënë, 22-21 afron rezultatin Henrik Shirko. 5 pikë ekspreset të Kroatit, Janjeva do të kthehet në parket. Lek Andrejan sigurisht do të zëvendësoj, nuk është i knaqur me kontributin e Danielit Bilge. Edhe një top i vjedhur tani i bash i Lek Andrejan, 3-1, bukur atje, deporton Ismaili Shirko me gjitha te. Pati atje konta, usa, bukur mes konve Grant, deri te Ismaili i cili deporton deri në fund dhe realizon për e përsin e partë të Prishtinasve. Sonte 22-23. Edhe time out kërkon trajneri Daniel Nelson. Kemi një seri prej 2-7 adhuruës të basketbolit në këto 2 minuta, më pak se 2 minuta loj. Edhe njëherë kjo treshe e Henrik Shirkos, e më pas edhe deportimi i Joni Smajlit. Për mrekulli atje, herën e parë nuk arriti, ishte i penguar, por herën e dytë shrytëzoi, deportoi edhe rezultatin 22-23. Përsin e parë të Prishtinës e soli më i riu në skuadër Joni Smajli. Duhet thënë adhurues të basketbolit se pas ati dy hapshit Arti Hajdarit, kur kishin betur edhe 3 minuta 14 sekonda loj dhe kur Peja kishte e përsin më të lartë prej 8 pikve, pra në këto 5 minuta e 10 sekonda, pra kemi një seri prej 11-2 në total të Prishtinës. Për 5 minuta loj, vetëm 2 pika realizuar Peja, një mbrojtje shumë agresive Prishtinasve, atë po e shofim, dhe Jo tani tenton me treshen nga prapa, Ronukaj lufton, topi vjen te Jo, Amin Hoti vetmuar tenton, dalet në mënyrë të palejuar, Jo nuk ndalet në mënyrë të palejuar, por pas kanë qenë hapat. Çfarë loje, starti fantastik i Pejës,
e cila shkoj në plus 8 mirë, po e shtrengoj trajneri Bilgen Brojtjen, e në anën tjetër duke i falenderuar Kroatit Shirko, e në funde edhe Jonis Malit kaloj në e përsi për her të parë në minutin e 12 të takimit. Grand Deporton deri në fund, Ronu kaj me blokadën e dytë sonte, i shkëlqyeshëm në mbrojtje është Ranukaj. Për herë të parë bëhet gati të inkuadrohet edhe Rashad Williams. Hot për Jon. Pauli Henrik Shirkos me një herë pranon Shirko, 31 vjeçari i lindur në Shibenik, e ka filluar karjerën në Shibenk, skuadrën e njohur kroate, me Cibonën, Jugoplastikën dhe Zarën, ndër skuadrat më të njohura në shtetin e dikurshëm. Shibenka, qytet në të cilin urrit, u lind urrit Amadeusi basketbolit botnor Dražen Petrovic, i këpendalet në mënyrë të palijuar. Do të jenë dy gjuajtje të lira për Ikpen, Tristan Ikpe, aloja 197 cm-she, zakonisht është efikas nga via gjuajtje të lira, ka një efikasitet prej 75%. Qëllon të dy gjuajtjet e lira për të rikthyer avantazhin. Tek Peja, Janjeva për Lekëndrejajn. Shirko për Williamsin, Shirko Deporton për mrekulli dhe realizon, kërkon atje aksionin 2 të shofim se qka është 2. Pressing zonal në tërë fushën, edhe njëherë, po, kosh është kë, e pranojnë 24 me 25, falënderit regjisë për këte reprizë, Lukashov, qëfar ritmi sonte, në ka marë mali me pak, si derbin me stëp, opa, qëfar topi vjedhur nga Lekëndrejë, super ndeshje mes PES dhe Prishtinës, Shirko tenton, nuk realizon, bërë skërcen në sunë dhe realizon për e përsin më të thellë, të Prishtinasve prej plus 3. 6 minuta deri në fund të pjesës së parë të saj klasike të basketbolit kosovar. Do të takohen Pea dhe Prishtina javën e ardhshme edhe në kuadër të ndeshjes së kthimit, por e ufa! Çfarë barazimi me treshën e tretë nga Amin Hot, thash, super hot, super inzet Amin Hot. Para zonën 27 me 27, 3-3 i pagabueshëm, perfekt për treshe, Shirko Deporton me Horog, Lekëndrejaj lufton, e kap të top, kërcen në sulm. Shvar, ritmi, thash një 5 herë deri tash, po e them për herë të 6, na ka marë mali me pak si lojen mes të 5 dhe Prishtinës. Opa, tredhe në duar të jo, faul i Shirkos, e ndalë këte kundërsulm. Shirko përshëndetet, me dëvërtet është sportisti madhe, shikoni qëfar treshe madhe ishte kjo, i vetmuar nga 8-9 metra atje, Amin Hot, nuk e zgatë shumë, nuk e komplikon, lanson dhe qëllon dhe tani Ron Ukaj me treshen, e ti, dy treshe, dum-dum, Hot Ukaj, për të rikthyer avantazhin në 30 me 27. Sa shpejt po ndrojmë e përsi tonë. Mbrojtje e mire Ikpes atje. Time out kërkon Murat Bilge. Nuk është i kënaqur me
këtë relaks në lojën e djelmoshave të ti, shumë shpejt, pra pranuan 8 pik, pas 22-23, dhe kalimit në avantaj, shumë shpejt edhe lejuan që PEA përmes aksioneve të mirë të organizuara dhe qarkullimit të topit, pick and rollit të vjen në pozit për të lansuar për 3 pik. Dhe sidomos Amin Hot Parës e pastije dhe Ron Ukaj. Këty treshe të një pas njëshme dhe një seri eksprese prej 6-0. Eri këthyen disa avantajin prej 3 pikve në plus 3 pik. Po shohim aty kapitenin e skuadrës Fisnik Rugovën, së bashku me Dion Sheqirin, Orges Çatrin dhe Eliot Pecin, të cilët ende nuk janë inkuadruar në lojë. Shirko, ufa, prej çfar distance tenton mirë, po edhe pse gabon s'ka probleme për mirëson Lekëndrea Williams. Përgjigjet në treshe me treshe kësaj here Rashad Williams. Sonte nuk po bjen shi brenda në Karagash, por po bin treshet, rëbesh i treshëve nga të dy anët. 4-22 deri në fund të pjesës së parë. Shirko pranikpes. Blokimiri Ukajt atje, edhe njëherë i afrohet, i krijon hapsin Hotit, por ai vendos të shkon deri në fund, e pason Ikpe, a realizon për 32-30. Kosh për kosh, treshe për treshe, kërcim për kërcim. Çfarë betejë sonte, Janjeva, mismatch atje, Janjeva, dalet në mënyrë të palejuar nga Amin Hoti. Personalja e pare Amin Hotit e ka atë komoditet që të realizon vetëm fauli i pari PEA-s. Shumë agresiv kanë qenë Prishtinasit. Burns nga pozita e ti nuk realizon. Atje Lekëndrea lufton me Jo dhe Hotin. Jo ishte më i suksesshëm kërcimi ti i katërt. Jo depërton deri në fund, por atje Burns e blokon Lekëndrea në thellësi. Dhe Rashid Williamsi tenton, nuk realizon, më i larti në kërcim Ikpe, dhe Amin Hot me një lëvizje mashtruese atje i kryon vetës pa komoditet për të marrë frym. Çfarë mbrojtje, shikoni atje Burns dhe Ikpe, do të kthehen në lojë tandemi i peshës së parë Zakor dhe Grant. Amin Hot prej çfarë distance atje, Shirko për Janjevan, i cili tash është playmaker, organizon sulmin. Sa bukur atje, mirë po dhe Hotja vjet topin kundër sulmi shpejt. Lukashov nga ana e kundër, hop. Burns është lënduar atje drejt dhe në kamera tona. 34-30, çfarë potezi mençëm, çfarë lëvizje mençme e Lukashovit, i cili u shmak blokadës së Burnsit. Burns për Lekëndrea, trojtje e mirë Amin Hotit. Burns blok, pick and roll, por Lekëndrea futet në brendi, derit e Janjeva, asiston për mrekuli. Qfar loje sonte të dyja skuadrave, Ikpe, oj, e ngulit, koshin e shmëton, dhe publiku eksplodon. Ska pauz, rritëm supersonik sonte. 36-32, 2 minuta deri në fund. Lekëndrea ai deporton atje Lukashovi vetmuar, tenton, nuk realizon. Ron Ukaj me kërcim në sulm, nxjerr topin jashtë. Jo, realizon
treshe për 37 me 32. Çfarë loje, herë këndeje, herë andeje. Çfarë ritmi, 1 minutë e 30 sekunda deri në fund. Williams, pick and roll, ga një pozitë e vështirë, tenton atje, Burns, Nevri Koset, Amin Hot për Luka Shovin. Hot në brendim, mirë po mbrojtje mirë Williamsit, me gjithate ikë për mbetët i vetmuar gjuan luftën dhe i fundit me top. Të shofim, thot atje Burns se nuk ka luajtur. I fundit, a do të kemi sfidimin e vendimit. Sfida e kësaj radhe ishte pa suksesshme, i fundit me top ka luajtur DJ Burns. 5 pik, 2 kërcime, 2 topa të vjedhur, por i ka edhe 4 topa të humbur sonte. Damiri Burns kthehet në zakor, që ishte figura kryesore e skuadrës. Lukashov edhe 62 sekonda deri në fund, 5 sekonda, nuk arrin që të arrivojnë topin. Një mbrojtje fantastike e Prishtinasve kësaj radhe, ju kthyen asaj mbrojtje e cila ju mundsoi edhe atë serin për 11-2, me të cilën nga minus 8 dolën në epërsi minimale për 22-23, pas ati deportimi dhe të shënimi të Joni Smajlit. Grant Janjeva i tregon me dorë atje në zakorit se ku të futet, dhe në zakor realizon lëvizje mirë, asistimi mirë, i thot Janjeva futu mrena, dërsa në zakor atje mbi ikpen realizon ullet për të pushuar ikpe në loj. Ronukaj për sëri i shkëllqyëshëm, Roni me blokadat, asistime, topat të vjedhur. Janjeva kërcen në sulm, Lek Andrejaj për Grantin, i cili nuk shënon, por në zakor është aty. Edhe njëherë zakor me 4 pik eksprese, 39 me 36 e afron rezultatin. Sa shpejt adhuruës të basketbolit, nga 30-30 e patëm një seri prej 7-2 të PS. Më pas afrohet Prishtina për seri 39-36, dy gjuajtje të lira. Një vrejtje për teknike dy lojtarve. Dardani në vine gjuajtjeve të lira, është i pagabueshëm. Kapiteni, 3 pik, këtrijat nga vija gjuajtjeve të lira, Dardan Berisha, i cili ka vjedh një top, ka kërcyr njëherë dhe ka asistuar njëherë, 4 pik, kontribut i Dardanit në këto 9 minuta saj luajti në pjesën e parë, për të rikthyer 5 pik e përsi për pejën 41-36.
sekundat e fundit Grant ndaj Lukashovit dhe për tën. Personale e reprezentuesit Ukrainës tenis Lukashovit. Amin Hot. Lukashov do të largohet në loj, kthehet Amin Hoti. Ndrojtje e Amin Hotit. Zakor për Lek Andrejajn. Williams në qintën e fundin. Ajajajajajaj. Lanson projektilin, bombardon dhe qëllon. Në qintat e fundit, ja për shene me sinjal, bombardon për 41-39. Ashtu si e filluan ndeshjen, edhe përfunduan me treshe. Skuadrat super të disponuara për të bombarduar për 3.6 treshe të PS dhe 5 treshe të Prishtinasve. Shumë shpejt po shkojmë edhe vetëm me një rezime, ja. Pra 19 kërcime me 16 në asistime të niveluar, në topa të vjedhur, gati të niveluar, me blokada, gjithashtu me topa të humbur, me dëvërtet çdo gjë është pothuaja e niveluar. Ajo që e dalon në PN nga Sigal Prishtina është efikasiteti nga vija gjuajtjeve të lira, 100% efikas sonte në pjesën e parë PA 7.